Miqtë e mi, ja grua ime është duke bërë këtë murin e shtëpis këtu. Kjo është grua ime me qera lafi. Grua, foli fansave. Ske, zdo. Ke dhe shumë punë, moj. Kam edhe qik. Ja, miqtë e mi, kjo është muri që ka bërë grua ime. Më tha, ik në punë pa merak se e bëj unë murin. Urdo, i qoj të gjitha dëm. Me lache, me tula e... Shi, vazhdo në koma këti. Ta bësh ka shkesh se bëndot. Nuk e di, se marrë vesh, valaj. Spiro, këthe këtea. Qa ke mëjtë? Këthea re. Si jeni. Ka vajtë e ti milat atje. Qa mëjtë? Atje e cilat. Aha, thot që... Po t'ka mu atje re, kam bajtë drejtimin me atë. Po mëj, po, ja t'ja shtegoj. Me atë atje lart, ja. Thot që e kam bajtë drejtimin me këtë shtyllën këtu. I vura këshu një na një stiv. Qa të bëja më? Jo, bol bërë, s'ke qa bërë më, nuk e di. Unë qa të bëj kani. Se vëlqeno? Po shumë e bukur, zemra ime, të duke që duar. Ta shi u lujnë që eksplodhu pak, se ketër ditën që punon. U lodhe. Jo, të vazhdo me katin e dytu. Po mirë, qa të them, unë vazhdo, puno.